Për Ministrin e Ekonomisë dhe Financave Erin Metten, procesi i Berlinit është një mundësi për të hequr tarifat doganore me disë rajonit ton dhe bashkimit Europian. Gjatë fjales e ti në konferencën mbi lehtësimin e tregtisë, Metten vlerësoi dhe krijimin e pikave të përbashkëta të kontrollit. Besoj se progresi i arritur në nivel politik përmes heqjes tarifave doganore, mes bashkimit Europian dhe vendeve të Ballkanit dhe mes vetë vendeve të rajonit, nëpërmjet marrëveshjeve tregtisë së lirë dhe CEFTA-s, po plotësohet me masa teknike për heqjen e barierave jo tarifore, krijimin e pikave të përbashkëta të kontrollit, one-stop shop, njohjen reciproke të operatorëve të autorizuar ekonomik, si dhe përmes një sistemi të integruar të tranzitit. A i gjithashtu theksoj se digitalizimi i shërbimeve doganore kanë reduktuar ndjeshëm për balje fizike, duke lehtësuar punën. Digitalizimi po mundëson bizneseve të rrisin shtrirjen dhe shpejtësinë e tregtisë, dhe kompanit po përdorin mjete digitale dhe novatore për të kapërgjyer barierat e rritjes, po adoptojnë modelet e reja që lejojnë kryerjen e transakcioneve komplekse, si dhe për të po përdorin mundësi dhe alternativat e reja financimi. Si pas kreu të Ministrisë e Financave, qeveria ka ndërmarë masa konkrete në kuadrë të angazhimeve të dalë nga procesi Berlinit. Sigurisht që mbetet...